Pensionet në Shqipëri janë një shqetësim i përditshëm për mirë e qytetarë shqiptar. Por tashmë ky shqetësim i ka tejkaluar muret e banesave të tyre dhe është kthyer në një shqetësim për të gjithë shoqërinë tonë. Pasi flitet për një numër prej 724.933 individësh janë pensionistë dhe përfitojnë një pension nga skema sigurimi shoqërore. Por pavarësisht viteve të tyre të punës, pavarësisht vlerave të kontributeve të tyre, sërish në këtë rast ne kemi të bëjmë me një numër prej 511.173 pensionistësh të cilët përfitojnë një pension mujor në një vlerë prej 200 eurosh ose në një vlerë prej 20.000 lekë të reja. Por çfarë ndodh nëse qytetarët që janë të punësuar nuk derdhin kontribute për sigurimet shoqërore? Çfarë ndodh me të ardhmen e tyre financiare dhe sociale? Çfarë dëmesh u sjell kjo mospagesë e kontributeve të tyre shoqërore në të ardhmen e tyre? Të nderuar miq, ndoshta për shumë për jush të cilët keni ose vazhdoni të mos paguani kontributet e sigurimit shoqëror, qoftë në vlerë të plot apo edhe në vlerë të pjesshme, mund të duket se sot ju keni më shumë të ardhura në buxhetin tuaj familjar. Por ai çka unë do t'ju këshilloja është të mendoni për nesër. Pra çfarë ndodh nesër kur ju të dilni në pension nëse do vijoni të mos derdhi kontributet për sigurimet shoqërore? Çfarë ndodh në këtë rast me sigurinë tuaj sociale dhe financiare kur mundësitë për të siguruar të ardhura shtesë për gjatë periudhës së pensionit janë edhe më të pakta? Ndaj në këtë rast ne sot kemi vendosur për të trajtuar pikërisht me pasojat e mospagimit të kontributeve të sigurimit shoqërore. Të nderuar miq, për gjatë gjithë viteve që unë kam trajtuar çështjen e pensioneve më janë bërë pyetje nga më të ndryshmet, por një pyetje ka qenë gjithmonë e pandryshueshme. Kur duhet të fillojmë të mendojmë për pensionin? Përgjigjja ime vijojnë tjetë dhe të mbetet e njëjta. Unë rekomandoj që çdo individ duhet të fillojë të mendoj për të ardhmen e tij pensionite, për pensionin e tij pikërisht në momentin kur ai fillon të ketë një marrëdhënie pune, pra që në ditën e tij të parë të punës. Dhe pse? Sepse neve në këtë rast, nëse referohemi historikut të skemës së pensionit dhe pensionet në Shqipëri, nëse i referohemi atë çka po kalojnë individët pensionistë me të ardhura kaq të kufizuar, nëse i referohemi prindërve tanë, gjyshërve tanë për të ardhura që ata kanë përfituar për gjatë periudhës së pensionit, njëkohësisht dhe për pamundësinë e tyre fizike për të siguruar të ardhura shtesë, atëherë në këtë rast ne duhet të ndërgjegjësohemi për rëndësinë që ka pagesa e kontributeve për sigurimet shoqërore. Të nderuar miq, për të shpjeguar se çfarë janë kontributet sigurime shoqërore, cilat janë pasojat e mospagesës, asaj çfarë do thotë punuarit në të zezë. Unë në këtë rast do sjell si shembull disa të dhëna që neve i marrim nga ligji për sigurimin shoqëror në Shqipëri, por edhe nga aktet nënligjore. Kontributet për sigurimin shoqëror do të thotë të paguash një vlerë nga e ardhura jote mujore për të derdhur në skemën e sigurimit shoqërore në mënyrë që qytetari që derdh këto kontribute, në momentin që e ndumbushi moshën për të dalë në pension, ai të jetë edhe përfituesi një pensioni. Po kush është përfituesi një pensioni sipas ligjit shqiptar? Ligji përcakton në mënyrë shumë të qartë. Për burrat që të përfitojnë një pension, duhet të ketë plotësuar dy kushte. E para, të ketë mbushur moshën 65 vjeç, pra flasim gjithmonë për kriteret për vitin 2025 dhe nga ana tjetër të ketë plotësuar minimalisht 15 vite kontributive. Ndërsa për gratë, për zonjat, ligji përcakton që në vitin aktual, në vitin 2025, krahas mbushjes së moshës 61 vjeç e 10 muaj, sërish dhe ato të duhet të kenë 15 vite kontributive. Nëse të gjithë ata qytetarë të cilët vijojnë të jenë sot marrëdhënie pune dhe nuk derdhin asnjë kontribut për sigurime shoqërore, këta individ klasifikohen si individ që punojnë në të zezë, pra do thotë ligjërisht ata nuk janë të punësuar. Dhe në këtë rast, të gjitha vitet e tyre të punës janë vetëm dhe mbeten vetëm vite pune dhe jo
periudha sigurimi, që do thotë në momentin kur ato mbushen në pension, këto vite nuk i njihen si vite kontributive ose si vite sigurimi për efekt pensionit, persone thjesht sepse këta individ nuk kanë derdhur kontribute për sigurimet shoqërore. Të nderuar miq, për të kuptuar se si funksionon skema e sigurimeve shoqërore, unë do t'i shpjegoj se si përcakton ligji dhe njëkohësisht sa është sasia e paras që derdhet për kontributet për sigurime shoqërore. Marrim rastin e një individi që është i punësuar. Dhe për efekt analize dhe për lehtësi për të kuptuar atë çka neve shpjegojmë për kontributet, do marrim një pagë minimale 40.000 lekë, sa që është në vitin 2025. Ligji përcakton që kemi të bëjmë me një individ të punësuar me një pagë minimale prej 40.000 lekësh, kontributet për sigurimet shoqërore do paguhen nga punëdhënësi edhe nga punëmarrësi. Punëdhënësi ka detyrimin për të paguar 15% të pagës bruto për të derdhur në skemën e sigurimeve shoqërore për punëmarrësin, që do thotë 15% e vlerës 40.000 lekë është e barabartë me një vlerë prej 6.000 lekësh të reja ose 60.000 lekë të vjetra në muaj. Nga ana tjetër, punëmarrësi paguan 9.5% të pagës së tij bruto, që do thotë paguan 3.800 lekë të reja ose 38.000 lekë të reja, 38.000 lekë të vjetra për pension për kontributet për sigurime shoqërore. Pra, në një muaj, për një të punësuar me vlerë page 40.000 lekë të reja ose 400.000 lekë, paguhet në total 9.800 lekë ose 98.000 lekë të vjetra. Në këtë rast, si që shpjeguam, pesha nuk është më vetëm e qytetarit ose e punëmarrësit, por kjo peshë ndahet me punëdhënësin dhe është punëdhënësi që paguan në një vlerë edhe më të madhe, pasi paguan 15%, ndërkohë që punëmarrësi paguan 9.5% të pagës bruto. Dhe në këtë rast, gjejmë sërish përgjigjen e pyetjes se kush është përfituesi. Pra në momentin që kemi bërë me një qytetar të punësuar dhe nuk derdhen kontributet me të, do thotë që ai punon në të zezë, përfituesi në këtë rast është vetëm kompania që i ka dhënë punën, pra punëdhënësi, pasi ai këto para, në rastin e një qytetari që ne morëm në shembullin ton për një pagë minimale, ai nuk derdh më 60.000 lekë të vjetra në buxhetin e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, por kjo para qëndron për kompaninë ose për punëdhënësin. Por i humburi në këtë rast është pikërisht punëmarrësi, sepse ai duke mos derdhur këto vlerë kontribute, do thotë që ai nuk ka vite ose nuk ka periudha kontributive. Por nga ana tjetër, ligji parashikon edhe dy raste të tjera kur derdhen kontributet sigurime shoqërore. E para në këtë rast, kemi bërë me individët që cilët janë të vetë punësuar, dhe në rastin e individëve të vetë punësuar, ligji përcakton në këtë rast që përqindja prej 23% e pagës, dhe kur kemi të bëjmë me një pagë vend punësimi prej 40.000 lekë, ajo çka derdhet në këtë rast, është një vlerë e cila është përcaktuar prej 9.200 lekësh. Pra i vetë punësuar i paguan 9.200 lekë ose 92.000 lekë, ndërkohë që individi i punësuar në total i paguan 98.000 lekë. Paguan më tepër, por ama qytetari në këtë rast kur është i punësuar, nga buxheti i tij paguan më pak, pra vetëm 38.000 lekë. Ndërsa kur është i vetë punësuar, ai paguan të plot këtë vlerë kontributive që është 92.000 lekë. Dhe këtu në këtë rast neve kuptojmë jo vetëm diferencën, por nga ana tjetër në këtë rast se sa përfitim është kur je i punësuar, pasi vlera e kontributeve për sigurime shoqërore është një vlerë në këtë rast e cila ndahet mes punëdhënësit dhe punëmarrësit. Por në rastin kur kemi të bëjmë me qytetarë të cilët nuk janë në marrëdhënie pune dhe derdhin kontributit vullnetar, ose janë në marrëdhënie pune dhe derdhin kontributit vullnetar, do thotë që është një vlerë që paguhet e gjitha prej buxhetit të tyre, dhe ligji parashikon që për kontributet vullnetare paguhet 21.6% e pagës, dhe nëse marrim sërish shembullin e pagës minimale, do thotë që një qytetar derdh kontribut vullnetar në muaj një vlerë prej 8.640 lekësh ose 86.400 lekë në muaj. Dhe sërish në këtë rast, vlera që derdhet është vlera më e lartë, pasi paguhet e gjitha nga ky qytetar. Dhe në këtë rast neve kuptojmë shumë mirë diferencën
Dhe nga ana tjetër, neve kuptojmë se sa i kushton një qytetari të derdhi kontributet për sigurimet shoqërore si i vetë punësuar, kontribute vullnetare, apo në rastin kur ai është i punësuar. Njëkohësisht, për ta bërë më të thjeshtë për ju të nderuar miq, unë po ju jap edhe një shembull tjetër. Kemi të bëjmë me një qytetar i cili ka një pagë 50.000 lekë të reja, por që nuk derdh asnjë kontribut për sigurime shoqërore. Që do thot ai ka 0 vite kontributive, por paga që e përfiton në fund të muajit është një pagë e plotë. Dhe si paga bruto në këtë rast dhe paga neto është e barabartë me 50.000 lekë të reja ose 500.000 lekë. Ndërsa qytetari B, i cili ka të njëjtën pagë, pra 50.000 lekë të reja në muaj, por që është i siguruar, që do thot është një punonjës i deklaruar dhe një ligji si punonjës, atëherë ai në këtë rast do të gëzojë një pagë prej 43.950 lekë. Dhe pse në këtë rast ai ka më pak para ose një pagë neto më të vogël, sepse kur kemi të bëjmë një punonjës që është një punonjës ligjor, pra ai në këtë rast ka detyrime për të paguar kontributet për sigurime shoqërore, por njëkohësisht dhe tatimi mbi të ardhura. Dhe ligji parashikon në këtë rast që nga vlera prej 50.000 lekësh i zbritet 9.5% e kësaj vlere, e cila në këtë rast është e barabartë me 4.750 lekë ose në këtë rast e barabartë me 47.500 lekë, si vlerë kontributi për sigurime shoqërore, dhe kjo vlerë derdhet për të nga punëdhënësi në skemën e sigurime shoqërore, por nga ana tjetër, nga kjo pagë prej 50.000 lekësh ose 500.000 lekësh i zbritet një përqindje që është 13% për diferencën nga 30.000 deri në 50.000 lekë, e gjitha kjo plotpjestohet me një 50% që në këtë rast është tatimi mbi të ardhur. Pra, në total i zbritet krahas vlerës së kontributit për sigurimin shoqëror edhe një vlerë tatimi mbi të ardhur personale që në këtë rast është e barabartë me 1.300 lekë ose me 13.000 lekë. Pra në total, nga vlera 50.000 lekë zbritet në këtë rast 1.300 lekë që është tatimi mbi të ardhur, njëkohësisht zbritet vlera 4.750 lekë që në këtë rast është e barabartë me vlerën e kontributeve të sigurimeve shoqërore. Dhe paga neto që përfiton qytetari në këtë rast është e barabartë me 43.950 lekë. Pra, në vetvete, ky qytetar merr 6.050 lekë më pak se sa qytetari i cili në këtë rast nuk është i deklaruar. Dhe në këtë këndvështrim neve shohim në këtë rast dhe mund të krijojmë atë idenë që neve sot kemi më shumë të ardhura dhe nuk dimë se çfarë mund të ndodhi nesër. Për të nderuar miq, neve shohim që edhe e tham edhe në fillim të këtij episodi që kemi të bëjmë 500.000 qytetarë që kanë një pagë pensionistike, të cila është nën një vlerë prej 200.000 lekë të vjetra në muaj ose 200 euro. Dhe gjithmonë shtrohet pyetja, a mund të jetohet me dignitet me një këtë pagesë? Ndaj të nderuar miq, duke kuptuar se sa e domosdoshme tashmë është të derdhësh kontributet për sigurimin shoqëror, edhe pse sot mund t'ju duket që kemi një të ardhur më të lartë, ju rekomandoj fort që të mendoni për të nesërmen. Dhe derdhja e kontributeve të sigurimit shoqëror duhet të jetë e domosdoshme. Të gjithë ju të nderuar miq që nuk e derdhni në mënyrë të plotë kontributin për sigurimin shoqëror ose nuk e derdhni fare atë, unë ju rekomandoj që të filloni një bisedë me punëdhënësin tuaj, të mos mungoni në derdhjen e kontributeve të sigurimit shoqëror në mënyrë që të garantoni një të ardhme tuaj edhe më të sigurt, si sociale edhe financiare. Pasi një kontribut i derdhur sot do të thotë një pension që më përfitoni nesër. Por çfarë ndodh për të gjithë ata individ të cilët nuk derdhin sot kontributet të sigurimit shoqëror? Kjo do thotë në këtë rast që në momentin që ata mbushin moshën për pension, ata nuk do jenë përfitues të një pensioni dhe duke mos pasur një të ardhur pensionistike në periudhën që ke mbushur moshën dhe një periudhë më e madhe, më e rënd fizikisht, më e pamundur fizikisht për siguruar të ardhurat e tjera, atëherë do thotë që ti do jesh gjithmonë në varësinë e shtetit, në varësinë e familjes, të ardhmeve, të njëkohësisht në varësinë individëve të tjerë të afërt. Pra do thotë që do kesh të prekur dignitetin tënd në të ardhmen.
Dhe në rastin konkret, ligji shqiptar për sigurime shoqërore parashikon për të gjithë ata individ të cilët nuk plotësojnë kushtet për përfituar një pension pleqërie, në moshën 70 vjeç, ata përfitojnë në këtë rast një pension social i cili është i barabartë me pensionin që përfiton një individ që ka kryer 15 vite kontributive për një pagë minimale. Por, të nderuar miq, ju me të drejtë mund të bëni atë pyetjen dhe thoni, po mirë, dakord, pse duhet derdhën kontribute kur mund të përfitoj pensionin social? Por në këtë rast një individ nga koha e përfitimit të pensionit deri tek pensioni social janë shumë vite. Për një burr në 2025 është një periudhë 5 vjeçare, ndërsa për një grua është një periudhë mbi 8 vjeçare. Dhe thjesht pa një pension, pa një të ardhur për të garantuar dhe për të siguruar jetesën, realisht është shumë. Ndaj unë rekomandoj të nderuar miq të mos hezitoni dhe njëkohësisht të paguani dhe të derdhni kontributet për sigurime shoqërore në mënyrë që të siguroni të ardhmen tuaj, në mënyrë që të mbroni veten tuaj si në aspektin financiar, por edhe atë social. Të nderuar miq, në pjesën e dytë të episodit 14, takimet e UTO në këndin e pyetjeve, do vijmë të përgjigjemi 3 pyetjeve tuaja. E para, a mund të kontrollojmë nëse punëdhënësi ynë ka derdhur apo jo kontributet për sigurime shoqërore për ne? Po, të nderuar miq, në realitetin shqiptar, neve në këtë rast për gjatë 30 viteve që derdhen kontribute për sigurime shoqërore, pra në këtë rast periudha kur ka ndryshuar skema e sigurime shoqërore, jemi hasur me një problem shumë të madh, ku punëdhënësi ka mbajtur nga paga e punëmarrësit kontributet për sigurime shoqërore dhe nuk i ka derdhur ato. Ose kanë qenë raste ku punëmarrësi dhe punëdhënësi kanë pasur një dakordsi dhe ky individ klasifikohet si individi punuar në të zezë dhe sërish për të nuk kanë derdhur kontributet për sigurime shoqërore. Dhe në fillimet e viteve të tranzicionit edhe më tej në dekadën e dytë ka qenë edhe më e vështirë për të verifikuar, por edhe mungesa e kulturës tonë dhe njëkohësisht një besim që kishim ndaj punëdhënësit nuk ka çuar që këta individ të kontrollonin nëse sigurimet e tyre shoqërore janë derdhur apo jo. Aktualisht, përmes procesit të digitalizimit të sistemit të sigurime shoqërore, neve mundësohemi që të kontrollojmë në çdo moment nëse punëdhënësi ynë ka kryer apo jo derdhjen e kontributet të sigurime shoqërore dhe për këtë, secili nga ne mund t'i drejtohet platformës e-Albania dhe tek opsioni i kontributeve në këtë rast, neve mund të verifikojmë përmes të dhënave nëse punëdhënësi ynë i ka derdhur apo jo kontributet e sigurime shoqërore. Pra kjo gjë mund të bëhet në çdo kohë. Mund të bëj një kërkesë individi ose njëkohësisht në këtë rast ai mund t'i shikojë përmes sistemit nëse janë derdhur apo jo. Dhe në çdo rast që ai ka konstatuar një mangësi, atëherë rekomandohet që ai të flasi me punëdhënësin e tij në mënyrë që të mos ketë jo vetëm një mungesë, por njëkohësisht dhe derdhja e kontributeve të sigurime shoqërore të bëhet për të gjithë pagën e tij. Pyetja e dytë që është: si është më mirë të marrësh sot një pagë më të lartë dhe të paguash një vlerë kontributi për sigurime shoqërore më të ulët, apo në këtë rast të paguash të plot vlerën për kontributet të sigurime shoqërore? Të nderuar miq, unë do t'ju rekomandoja në këtë rast që të mos i neglizhoni derdhjen e kontributeve të sigurime shoqërore dhe njëkohësisht të mundsoni të bëni derdhjen e plot të këtyre kontributeve në varësi të pagës reale që ju merret. Mund t'ju duket që sot ju keni më shumë të ardhura, por realisht në këtë rast unë ju rekomandoj që të mendoni për të ardhmen tuaj pensionistike. Unë ju rekomandoj në këtë rast që të mendoni për pensionin tuaj nesër, pasi në një moshë mbi 65 vjeç është shumë e vështirë që ti krijosh mundësi vetes për një të ardhur të dytë krahas pensionit, dhe është një moshë kur kërkon shpenzime më të larta për kujdesin shëndetësor në këtë rast. Dhe të patur të një pensioni, një vlerë që do t'ju mundsoj të jetoni me dignitet, njëkohësisht ju ndihmon në këtë rast që të përballoni edhe më lehtë jetesën. Pyetja e tretë që është:
Çfarë ndodh nëse kemi të bëjmë me individ i cili nuk ka derdhur kontribute për sigurimin shoqëror, pra ka punuar gjithë jetën në të zezë? Atëherë ky individ, qoftë burrë ose qoftë grua, nuk mund të përfitojë një pension pleqërie. Dhe përpasoj në këtë rast ai në moshën e pensionit do të jetë ose në moshën e pleqërisë do të jetë pa një të ardhur të garantuar. Dhe skema sigurimi shoqëror jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë që funksionojnë, janë pikërisht për të amortizuar dhe njëkohësisht për të ndihmuar këtë grupim qytetarësh që janë në moshë më të madhe ose në këtë rast janë një pleqëri të hershme ose të avancuar që të kenë një të sigurt një të ardhur mujore për të përballuar shpenzimet e tyre. Dhe nëse ky individ do jetë një individ që nuk do ketë përfituar një pension, do thotë që ai nuk ka një të ardhur që mund ta ndihmojë për të bërë një jetë më dinjitoze. Ligji shqiptar në këtë rast, për të gjithë ata individ që nuk përfitojnë një pension pleqërie, mundson që në moshën 70 vjeçare të përfitojnë një pension social. Të nderuar miq, ky është takimi ynë për sot. Shpresojmë shumë që ty ketë ardhur në ndihmë dhe njëkohësisht të keni kuptuar rëndësinë e madhe që ka pagesa e kontributeve për sigurime shoqërore. Unë ju rekomandoj të mos e neglizhoni këtë element kaq të rëndësishëm, pasi do t'ju ndihmoj për të garantuar një të ardhur të sigurt për gjatë periudhës së pleqërisë. Nëse kjo temë përbën interes për ju, unë ju rekomandoj që të lini komentet tuaja. Njëkohësisht mund të lini edhe situata ose ngjarje që kanë ndodhur në jetën tuaj, të cilat në këtë rast ne na ndihmojnë për të kuptuar edhe më tepër se çfarë ndodh me të gjithë ju të cilët keni pasur mungesa në periudhë sigurimi ose në këtë rast mungesa në vite kontributive, dhe kjo ju ka çuar të keni ose të përfitoni një pension edhe më të vogël, pavarësisht se vitet e punës janë edhe më të larta. Mos harroni të abonoheni dhe të na ndiqni në kanalin tim në YouTube Teuta Nunaj Kortoçi, në mënyrë që të merrni në kohë reale të gjithë informacionin e nevojshëm që ju duhet për pensionet, por njëkohësisht edhe për ekonominë. Nëse keni pyetje, unë rekomandoj t'i paraqisni ato në komente dhe unë do t'i përgjigjem në momentin më të parë. Ju falenderoj shumë përzemërsisht për kohën tuaj dhe njëkohësisht që na ndoqët deri në fund të këtij episodi. Deri në takimin e radhës, mirë takofshim.